Simsalagrim. Jeni? Unë jam doktor Kroko, studiues, filozof, virtuos e të tjerë e tjerë. Ndërsa unë jam Jojo, aventurieri më i madh në botë që kur e po ndonjëherë. Unë quhem Gepetto, jam gdhëndës druri. Nuk mund të mos e vija re se ti ke një pamje të mërzitur, Gepetto. E, po unë jam një burri më shuar dhe i vetmuar. Të vetmit që më bëjnë shoqëri janë kukllat prej druri që i gdhënd vetë. Gjithmonë kam dëshiruar një djalë, por nuk ishte e thënë. Dhe tani është tepër vonë. Por sa i pa edukat. Ju jeni mysafirë dhe mi, ejani dhe freskoni pak. Përshëndetje. Përshëndetje, ti je baba im? Oh, po si ka mundësi të ndodhë kjo? Çdo gjë është e mundur, Gepetto, nëse ti e dëshiron atë me gjithë zemrën. Shikosh, zana blu e prallave jojo, ajo mund të plotësoj çdo dëshirë që mund të imagjinosh. Unë mund të përdorja një kapele të re. Ej, o zana blu. Ej, unë do doja të kisha një e martë e mira. Po kjo është një mrekulli, unë kam një djalë. Hej, çfarë është kjo? Wow, çfarë është kjo? Çkemi, si jeni? Si e kaloni ju aty? Ata janë prej druri, birim. Unë jam tamam si ata. A jam bërë edhe unë prej druri, babi? Po ti e bërë me dru pishe. Jap se do të thras pinok. Do të thot pishe vogël. Por unë kam dëshirë të jem një djalë prej vërteti. Jo një djalë druri si ata. E, po ti mundet të fillosh të jesh një djalë i vërtet duke i vendosur robat në vend si që bëjnë djemë të vërtet. Ide mirë. Më duket se kam disa rroba të vjetra diku. Ti mund të shkosh tek shkolla në qytet, siç bëjnë dhe djemtë e vërtet. Këto tri monedha ari janë e gjithë pasuria që kam në këtë botë. Gjëja e parë që do të bësh nesër është të shkosh në qytet dhe të blesh libra që të shkosh në shkollë. Faleminderit, ti je babai më i mirë në botë. Por unë nuk e di rrugën për në qytet, baba. Unë dhe jojo do të të shoqërojmë. Ki kujdes, birë. Për serenet janë të bardha. Sepse një gjigant dikur derdhi një shishe me qumësht në qiell, edhe qumështi u kthye me një herë në re. Nuk është e vërtet. Ret krijohen nga mungesa e balancës ndërmjet lagështirës dhe nxehtësisë. Mua më pëlqeu më shumë versioni i shishes me qumësht. Hapeni rrugën për dhel prën e varfër dhe një matse të verbër. Unë jam Pinoku.
Pa më thuaj për ku je drejtuar kështu, more shok. Hajde gjove atë, ajo më quajti shok. Unë jam nisur për në qytet për të shkuar në shkoll. Do të jetë fantastike. Baba i më dha para për të bler libra. Ja, i shikoni. A, çfarë rastësie. Edhe ne jemi nisur për në qytet. Më falni, por jua nuk erdhët nga drejtimi i kundërt. Ne po kërkonim rrugën më të shkurtër. Rrugën e shkurtër, the? Pikërisht, këtu poshtë. E, jani me ne, do t'ju çem atje. Nuk ja kam besën këtyre të dyve, Pinok. Nëse ajo macë është e verbër, atëherë unë jam një i riq. E, jani pas nesh, shok. E dëgjua çfarë tha ajo? Ata janë shokët e mi, çdo gjë do të shkojë mirë. Ata janë duke na drejtuar në rrugën e kopshtit, duhet të kthehemi mbrapa. Nëse largoheni tani, nuk do të pasuroheni kur. Pasurohemi? Sepse vetëm një arsye pse ne i dolëm këtej është për t'ju treguar diçka të veçantë. Çfarë? Një fushë boshe? Një fushë boshe? Kjo është fusha më legjendare e mrekullive që ekziston, shoku im. Mua më duket më shumë si fusha e premtimeve boshe. Në qoftë se një person mbjell një monedh në këtë fushë, do të rritet një pemë ku do të çelin qindra e mira monedha ari. E dëgjuat këtë, doktor Krok dhe Jojo, nëse do t'i mbjell paratë e babait tim këtu, ai do bëhet i pasur. Kjo do ta lumturoj shumë atë. Mos i beso asnjë fjalë atyre. Ti e humbe shkollën për sot dhe tani duhet të kthehemi në shtëpi. Bëu i arsyeshëm si unë dhe Jojo. Ndoshta nëse e gropos kapelen time të vjetër, ajo do të rritet si një kapele e re. Mendo për babain tënd, ai po të pret. Ndoshta ke të drejtë. Nëse dëshiron të mbetesh i varfër, atëherë bëj çfarë të duash. Ku mund të jenë ata? Por çfarë mund t'i ketë ndodhur? Përse nuk janë kthyer akoma në shtëpi? Sa emocionuese që është, unë do të ulem këtu dhe do të shikoj pemën e monedhave tek sa rritet. Ata më kanë ndjekur mua deri këtu dhe më kanë marrë të gjitha parat kur më ka zënë gjumi. Ti djali idioti druint. Përse nuk e dëgjove doktorin dhe Jojon? Duhet i gjej sërisht parat e babait tim. Ku është djaloshi? Ku është Pinoku? Pinok, Pinoku je, Pinok. Pinok, ku je, Pinok? Hej, ato janë kukulla si puna ime. Ja ku është një djalosh shumë breslanës. Apo duhet të them kukull e re, ha? Ku
kush nga këta të dy jeti, ha? Unë jam një kukull, një kukull e gjallë. Edhe pse do më pëlqente vërtet shumë të isha një djalë për vërtetë. Ashtu? Vërtet? Çfarë pune do të dëshiroje të bëje ti? Oh, jo, jo, nuk mundem. Unë humba paratë e babait tim dhe duhet i kthej mbrapsht ato më një herë. Unë mund të them se në qoftë se punon për mua, do të bëhesh me shumë para. Hë? Mund të fitoj paratë që humba. Oh! E po tani nuk do t'lem atë ikash, një kukull e gjallë. Kërësi do t'mbaj radhëm për të t'pak ti. Ti do t'më bësh të pasur. Pinok! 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 Doktor! Jo! A mund të më dëgjoni? Sikur të ishin këtu doktori dhe Jojo, çfarë të bëjun tani? Më falni. Ju vjen keq të flisni diku tjetër me veten tuaj? Oh, më vjen vërtet shumë keq, por unë nuk ju pash. Sigurisht, asnjëri nuk i kushton vëmendje burrikave. Të gjithë mendojnë se ajo që ne bëjmë është vetëm cër. Por jo, zotri, edhe ajo gjë kërkon mjaft energji. Ne duhet të flem. Atëherë unë nuk do të bëj zhurmë. Oh. Samir, pas thirrmën e paske më të mirë se sa të folurit. Më fal. Por unë tani jam i mbyllur në një kafaz dhe jam krejt i vetëm dhe nuk e di se ku jam miqtë e mi të dashur dhe si të kthehem tek baba im. Ah! Si të të falenderoj për këtë që bëre? E po mund të fillosh duke u larguar nga ky vend. U bën 2 ditë tani doktor dhe nuk kemi asnjë shenjë nga Pinoku. Çfarë do të bëjmë? Është mjaft e rëndësishme që të mos krijojmë panik dhe të qëndrojmë me këmbë në tokë. Zana Blu. Mirëtita zotrinj. Me sa kuptova, ju po kërkoni Pinokun. Kjo është e vërtetë, zonjë. Doktor! Jojo! Pinok, a je mirë? Po përse u largove? Oh, jo, unë nuk u largova, unë thjesht humba. Qfar po? Po parat, ku janë? A janë në një vënd sigurt? Oh, po, i kam në gjepin tim. Mos u largove gjatë natës dhe gropose parat në fushën e mrekullive? Jo, nuk është as pak ashtu. Atëherë çfarë ndodhi me parat? Na thuaj të vërtetën, Pinok, përndryshe hunda jote do të rritet nga këtu deri në Kin. Më vjen shumë keq. Unë i gropos aparat. Më pas më zuri gjumi dhe dhelpra me macen mi vodhën ato. Mua më vinte turp, kështu që u përpoqa t'i gjeja. Një burr më mbajti të burgosur dhe një bulk i vogël më ndihmoi që unë t'ja mbathja. Kjo është me të vërtetë një aventurë e madhe, Pinok. Por tani duhet të kthehemi në shtëpi tek babai yt. Ai duhet të jetë mjaft i shqetësuar për ty. Zonjë, mos keni parë një djalë të vogël prej drurit që e ka emrin Pinok? Nxitoni, djema. Mezi po pres të kthehem në shtëpi të takoj babain tim. Ndoshta mund t'i bje më shkurt, ajo rrug duket më shpejt. Më falni, zotri, mund të nam bani mbi karocën tuaj? Po sigurisht që mundesh, kukull. Këtë herë nuk do të mund të më shpëtosh. Do të çoj në qytet mes për mes uqanit. Njerëzit do të paguar mira lek për të par një kukull të gjallë. Ha.
Mos ja hiq syt karocës. Jo, më vjen keq, nuk e kam parë. Ata bashkojnë drejt portit. Doktor, shiko pak, është Gepetto. Ti qëndro me Pinokun, unë do të thras Gepetton të nëndihmoj. Zotri i nderuar, mos keni parë gjë një burr me një karrocë që mbante një kukull të gjallë? Po, sigurisht i pash, madje ishita edhe një varkë. Edhe neve na duhet një varkë, nxitoni. Në qoftë se ju ngulni këmbë, por duhet ju para lajmëroj se po afrohet një stuhi e madhe. Më ndiq mua, Gepetto. Unë do t'bajemi pasur, unë do t'bajemi pasur. Më shumë nga t'farë, mund t'a kemi martiruar. Mos u shqetëso fare, Pinok, unë do të të shpëtoj. E, ti, ti, lërë në hatë kukullën time. Mos u shqetëso, djalosh, do të thehem. Ta njenë në kurth. Me sa duke t'je i vetmi në kurth këtu, shiko! Ma u fort, jo jo! Ne po vim! Kapu tek diçka, Gepetto, do të lëkundet varka! Lëri të qetë, miqtë e mi! Po ti si dole jashtë! Ktheu sërish në kafaz! Erda, jojo! Shiko, Pinok, një ishull! Ku jemi këtu? Të kishulli Gomerve? Kudo që të jemi, nuk jemi të vetëm. Mirë se erdhët! Eni, eni, luani me ne! Duket shumë argëtuese. Po, por them se nuk kemi shumë kohë për të luajtur. Duhet të largohemi nga ishulli dhe të gjejmë babain dhe doktorin. Por ju nuk keni varkë. Nuk mund të largoheni nga ishulli. Mund të argëtoheni ndërkohë këtu. Ai ka të drejtë. Ne vërtet nuk kemi një varkë. Por, sigur, doktori Krok të ishte këtu, do të thoshta që të ndërtonim një trap me këto trungje. Them se ke shumë të drejtë, jojo. Rehatohuni, ne tani do të luajmë. Opa! Njëherë doktori më ka folur për ishullin lodër. Ai më ka thënë se ata që përfundojnë të ngecur këtu ma gjepsen kaq shumë nga argëtimi sa që harrojnë të gjithë përgjegjësitë e tyre. Por kjo nuk do të na ndodhë neve, apo jo, Pinok? Po, ashtu është. Bravo, je fantastik gjuaj, Pinok! Tani unë mendoj që duhet i kthehemi punës për ndërtimin e trapit ton, dakor? Por si fillim, unë duhet të provoj karrocën me rota, dhe një sharsin, dhe pastaj... Por ky ishull na ka bërë për vete, Pinok, duhet ta luftojmë këtë ndjenjë. Por këtu është kaq shumë qejf, le të luajmë gjithë ditën! Ha, tani, jojo! Opa! Unë po kthehem. Ej, çfarë ka për të qeshur? Ai po kthehet në gomar. Sa qesharak duket me ato veshë dhe bishtin e gjatë. Po ku është Pinoku? Unë jam Pinoku. Unë po luaja kur krejt papritur është ndërrova në një gomar, nuk e di pse. Është ashtu sikur se tha doktori, ky ishull është i magjishëm. Të josh që të luash edhe më pas të shndërron në një gomar. Tani më në fund e kuptova pse ka kaq shumë gomer në këtë ishull. Më vjen shumë keq që nuk desha të kthehesha dhe të ndihmoj aty. Nuk ka gjë, Pinok. Bishti yt sapo u zhduk, Pinok, shikoje.
Por unë prap se prap dukem si një gomar. Ndoshta duhet i kthejmë lojës përsëri. Jo, ti duhet të mposhtësh tundimin tënd për të luajtur. Ndoshta do të mund të kthehesh sërish vetvetja. Mirë atëherë, po të ndihmoj ty. Veshët e tua të gomarit u zhdukën. Nuk më besohet, u ktheva sërish vetvetja. Kujdes, kujdes! Tani nuk do ta gjej më kur babain tim. Bir! Doktor! Babi! Mendova se nuk do të shikoja më me sy, o bir. Unë i humba të gjitha parat që më dhe ti, babi. Tani e shumë i varfër. Oh, gjepora! Për sa kohë që do të kem ty, do të jem gjithmonë i pasur. Është për të ardhur keq që nuk do të mund të largohemi kur nga këtu. Ne mund të përdorim këtë litarin për të ngjitur lartë. Oh, po unë jam i moshuar. Nuk do të arri kur dej në fund. Më mirë të nisesh pa mua. Gjepura, babi. Ose do të shkojmë të dy, ose as njëri. Eja, jemi të lirë. Prit mirë, po unë nuk di fare të notoj. Mos u shqetëso, babi, sa po më erdhi një ide. Thjesht kapu pas meje, babi, unë jam prej druri dhe druri që ndron mbi ujë. Dhe më pas u shfaqin gjitha të lodra dhe donin që Pinoku dhe unë të luani me to dhe ne u joshëm me njëherë. Ja ku e ke batanien, babi, dhe tani pi pak çaj të ngrohtë, do të të bëj mirë. Edhe ti duhet të gjesh një batanie për vete që të mbulosh, Pinok, duhet të kesh shumë ftoht. Unë jam prej druri, babi, unë as nuk ngrohem dhe as nuk ftohem. Ti je një djalë shumë i mirë, Pinoku im. Jo, jo, zgjohu, pa shikoje këtë. Ti ke qënë shumë trim dhe shumë i guxim shumë, Pinok. Ti ke ndihmuar gjithmonë babajnë tëndë edhe mishte tu. Dhe ju keni qënë shumë të dobishëm. A kanë ndonjë dëshirë që dëshironi t'ju aplatëson? Jo, zonjë. Asgjë nuk më shkon ndër mend. Ej, Zana Blu, prit, një kapele, harrova të të kërkoj një kapele të re. E marë dreqi. Pinok, a mund të mëndezësh një qiri të lutem? Nuk shikoj asgjë. A, u dogja. Por nëse je prej druri, zjari nuk të djeg. Jam një djalë prej vërteti. Ura, ura. Më në fund, je një djalë prej vërteti, birim. Them se puna jonë këtu mbaroi. Simsa, simsala, simsala grim. Ha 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 ha